Ky fshat i Zefat, këtu në zonën e veriut të Izraelit, disa raketat e Hezbollahut u devijuan nga Aerodon dhe kanë rënë në një zonë pyjore, duket se kanë shkaktuar dëme vetëm materiale aty. Në këtë moment forcat zjarfikse po tentojnë ta fikin zjarrin. Është një zonë me pyje të dendura pishe dhe raketat rënë disa raketa poshtë dhe mundën që të ndezin zjarrin. Për fat nuk pati dëme materiale, nuk u dëmtua asgjë në zonë, u devijuan në momentin e dur dhe u shpangën viktimat. Gjithsesi vazhdon të jetë e tensionuar situata këtu në zonën veriore të Izraelit. Nga ana e Libanit her pas here vijnë kërcënime, bien sirenat ku njoftojnë, paralajmërojnë të bëjnë banorët të bëjnë kujdes. Gjithsesi deri tani situata është nën kontroll, thon forcat ushtarake të Izraelit, duket se ka një qetësi, shpresojnë të vazhdojë kështu.